Përshëndetje nxënës. Tema për sot është teksti poetik, lënda gjuhë shqipe, klasa e 6. Në tekstin poetik do t'i rikthehemi poezisë Ali Podrimjes, Unë Biryt. Nga ora e kaluar ne e njohëm poezinë, njohëm jetën e autorit. Rikujtojmë të njëherë poezinë për të vazhduar me analizën e saj. Unë Biryt Kosovë. Ti njoh dëshirat e heshtura, ti njoh ëndrat, erat e fjetura në shekuj. Ti njoh vuajtjet, gëzimet, vdekjet, ti njoh lindjet e bardha, caqet e tua të kallura, ta di gjakun që të vlonë në gji, dallgën kur të ra nedve të pagjumta e të shpërthej do si vulkan, më mirë se kushdo tjetër të njoh, Kosovë, unë, Biryt. Kjo ishte poezia e Lipodrimes. Rikujtojmë pak poezin nga ora e kaluar. Kujt i kushtohej poezia? Poezia i kushtohej dheu të poetit, pikërisht Kosovës. Cila ishte tema e kësaj poezie? Lidhja e fortë e poetit me Adheun. Ai e quan veten birë të vendit të tij, ashtu siç ta quante çdo kush që i përket një familje të madhe. Kujt i drejtohet poeti në vargun e parë? Poezia fillon me vargun: Unë, Biryt Kosovë. Pikërisht poeti i drejtohet Adheut, duke i quajtur veten birë të saj, pjesë të një familje të madhe. Çfarë ju bën përshtypje në vargun hyrës dhe mbyllës të poezisë? Rikujtojmë pak dy vargjet hyrës dhe mbyllës të poezisë. Unë, Biryt Kosovë, fillon poezia dhe mbyllet me vargun. Kosovë, unë, Biryt. Çfarë vjen re dhe çfarë ju bën përshtypje pikërisht në këto dy vargje? Përsëritja e thekson mendimin e poetit, e bën atë pjesë pandashme në vendin e tij, si një fëmijë që do t'i përkas përjetësisht familjes së madhe. Si përcillet në vargje lidhja e poetit me Adheun? Lidhja me Adheun në këtë vargje përcillet me vargje të ngrota, plot ndjenjë dhe forcë shpresë. Ndërtojmë një pesvargësh me titullin Kosova. Rikujtojmë pak së bashku, çfarë është një pesvargësh? Pesvargëshi përmban titullin. Këtë herë ne kemi zgjedhur titullin Kosova. Një pesvargësh përmban 12 emra, përmban 3 folje, përmban një fjali që lidhet me temën dhe një sinonim që i përket temës. Nëse ne do të mendojmë dhe do të punojmë një pesvargësh, atëherë mund të plotësojmë një pesvargësh të ngjashëm. Titulli Kosova. 12 emër për titullin Kosova. Kosova është e fortë, Kosova është e dashur. Tre folje që përfaqësojnë Kosovën në këtë poezi. Lufton, jeton, vuan. Cila do të ishte një fjali që do të përfaqësoj ose do të përmbledh dhe poezinë tonë? Kosova, një vend i pamposhtur. Dhe cili do të ishte sinonimi që lidhet me titullin? Kosova është atdhe, është adheu i poetit. Një pesvargë të ngjashëm mund ta punoni edhe vetë, duke vendosur mbi emra të tjerë, folje, një fjali dhe një sinonim tjetër për temën. Siç kemi punuar këtë pesvargësh, mund të punojmë edhe pesvargësha me tema të ndryshme. Gjeni dhe ju disa fjalë të urta të cilat lidhen me adheun. Mendoni për vendin tuaj, mendoni për origjinën tuaj, mendoni për lidhjen tuaj të fortë që ju keni me adheun. Mund të bëni vetë një krijim duke u mbështetur edhe tek emocionet që ju përcolli poezia, duke u mbështetur edhe te ndjesitë tuaja. Mund ta paraqisni detyrën tuaj edhe me një vizatim. Unë ju uroj punë të mbarë dhe ju falenderoj për vëmendjen tuaj.